Njeriu i urtë është plot forcë dhe njeriu që ka dituri e rrit fuqinë e tij. Të rritje dhe të bëj dikushin në jetë, ka qenë qëllimi i tij. Kjo nuk ndryshoi as kur adoleshenca të rëmben me luhatit e saj. I ndjeshëm ndaj diturisë, nuk ishte e vështirë për të të dëgjonte me vëmendje atë për cilën shpirti ka nevojë. Ishte ai takim, ato fjalë të zjarta, që i sollën të vërtetën si molla art në një pjatë argjendi. Edhe sot që ai është një burr i mençur në Zotin, vazhdon të dëgjoj po me ai zell, duke dashur të jetë shembull jo vetëm me fjalë, por edhe me çdo hap të jetës së tij. Unë jam Indrit Sara, kam lindur dhe banoj në qytetin e Kuksit, kam kryer studimet e larta në Fakultetin e Drejtësisë, dhe më pas kam avancuar më te edhe në një master në fushën ekonomike. Jam angazhuar kryesisht me punë që i përkasin pjesës menaxhimit, ndonëse menaxhimi nuk është punë direkte që ka të bëjë me jurisprudencën, por orientimi profesional ka marrë këtë rrjedh. Jam i martuar edhe kam një vajzë, nusja im është financiere dhe punon në administratë. Jeni një familje pak a shumë me shifra, me peshore? Po, natyrshëm duke sigur ka një balancim edhe profesional, besoj të kjo pjesë e keni fjallën, me gjithë se shumë aspektet vinë natyrshëm, nuk arse kur disën më parë që t'jena ashtu, po zakonisht profesioni i ekonomistit edhe juristit janë shumë të ndërlidhura me njëri tjetrin, për shkak edhe të natyrave të punëve dhe shërbimeve që kryen. Edhe kombinohen në aspektin profesional. Kur ti shikon një njerëz që është i kompletuar, një njerëz që ka ecur në jetë, që komunikon siç duhet, që është familjar, ti mendon çfarë prindësh ka patur? Në fakt ajo është baza e asaj çfarë ne jemi sot. Edhe shumë gjëra që ne i bëjmë janë si refleksi asaj gjëje çfarë ne kemi parë tek prindrit tanë. Patjetër. Si do ta përshkruaj familjen me vllajën, motrën edhe prindrit? Unë jam përpjek që të marë modelet më të mira të prinderve, duke qenë se i matë është një person i matur, konkret, e folur ati është e folur me urtësi, ndërsa nga mami e cila ka pas një profesion shumë human, mësuse fillore dhe më pas edhe edukatore, unë jam përpjekur që natyrshëm kam marrë edhe pjesën e komunikimit edhe marrëdhënieve me njerëz, duke qenë se është tip disi më i hapur. Familja ime përveç prindërve kam një vëlla më të madh, edhe një motër më të madhe, siç edhe është disi traditë shqiptare dhe veçanërisht kuksiane apo lumiane. Nëse është djali më i vogël, është disi më i përgëdhelur, qoftë nga pjesa e prindërve, po qoftë edhe nga pjesa e vëllait apo motrës që ka qenë më të mëdhej. Kështu që jo vetëm që ka qenë një pozicion komodimi në familje, po normalisht më kanë ndihmuar që në një farë mënyrë të kemë edhe mbështetje, qoftë në aspektin e hapave të jetës, po veçanërisht gjatë kohës që unë kam qenë në shkollë apo kam qenë student, e kam pas mbështetjen jo vetëm të prindërve, po edhe të vëllait edhe të motrës. Ke qenë shumë ndrimtar? Po, kam qenë ndrimtar, jam akoma ndrimtar, ndonse përpiqem që shfaqin këtë pjesën ndoshta më analitike të gjës, po normalisht çdo kush duhet të ndrymtar, edhe duhet të ndërojë dhe duhet të ketë pasione, paralel që edhe të punojë maksimalisht për të përmbush ato ëndra dhe dëshira. Ti ke përmbushur ëndrat e tua? Mund të them që një pjesë i kam përmbushur, pasi jemi akoma në cikle jete. Mund ta ndajmë së bashku cilat kanë qenë ëndrat e tua? Po, kur kam qenë i vogël, normalisht kam pas ëndër që të bëm dikushin jetë. Edhe që ka të thotë që ti përkushtohesha maksimalisht studimeve, edhe që të arrijat përfundoja një arsim të lartë të dëshiruar, që më pas të ishte një mundësi e mirë punësimi. Edhe them që kjo... Dhe ti ke qenë një nxënës i shkëlqyer. Po, them që kjo është arritur. Jam mirënjohës Zotit për edhe edukimit familjar që është kultivu të kun dëshira për librin, dëshira për arsimin edhe për të fitu sa më shumë njohuri. Sepse kjo ka qenë një bazë shumë e mirë edhe e ëndrave të mëtejshme, por edhe e zhvillimit, jo vetëm profesional, por edhe njerëzor. Sepse edhe karakteri normalisht formsohet nga mënyra se si edukohesh edhe nga mënyra se si investon në aspektin e dijes. Ashtu si që normalisht trupi ka nevojë për ushqim, ashtu edhe mendja ka nevojë për dije,
edhe shpirti ka nevojë për ato që ne themi fjala perëndisë ose pjesa e ushqimit shpirtëror, kështu që duhet të ketë natyrshëm një harmonizim se si personi investon në të trija këto aspekte që e përbëjnë njeriu. Në fakt ti ke investuar, ke ditur ti jesh syçel ndaj gjërave të duhura. Për shembull ti në moshën 14 vjeç, ka qenë periudha pikërisht që ti ke thënë po Jezusit. Po. Si erdhi ky vendim? Se është vendimi më i rëndësishëm në jetë. Patjetër. Ka qenë vërtet serioz për ty kjo poja? Po. Bashkë Shqipëria ka pas një shtrirje të plotë të besimit krishterë. Edhe po ti referohem me aspekt historik, edhe veçanërisht disa toponimeve, pra emrave të vendeve që ka zona e Kuksit dhe e Hasit, edhe sot kanë toponime që i përkasin natyrës së krishterë dhe kishtare. Që ka të thotë që e gjithë zona ka qenë e populluar dhe e ndërtuar me shembullin e krishterë. Nuk është diçka e çuditshme për një kuksian që të jesh i krishterë. Përkundër, është diçka tradicionale, burimore. Ndosë në kohën që unë kam marrë kontakt me besimin, nuk e kam pa këtë mënyrë, sepse normalisht kam qenë në një moshë të vogël. Më ka qëllu që një afër imi, patriarh për vizitë dhe më foli në lidhje me besimin e Krishtit. Duke qenë se e kam vlerësu veten me mendje të hapur, unë pata fillu që ta lexoj vetë Dhjetën e Re, të cilin ai më bëri si dhuratë. Çfarë pati një gjithë kuptim bisedës me të, se zakonisht ne rezistojmë një gjëje që nuk na pëlqen. Çfarë të bëri që ta mbaje atë linjë, ta dëgjoje? Ky person shfaqi një thjeshtësi, një zell apo një pasion në atë çfarë fliste. Pra duke që ishte diçka e brendshme shpirtërore që ai po e transmetonte, nuk ishte thjesht diçka intelektuale apo mendore, siç unë po përpiqesha ta kundërshtoj atë. Edhe e dyta që më bëri përshtypje ishte mënyra se si ai kishte psuar një ndryshim karakterin e tij. Unë arrita ta shikoj që dukej shumë më i mirë në sensin e përgjithshëm, në raport edhe me komunikimin, edhe me veprimet. Domthonë kishte psuar një ndryshim. Dhe kjo më intrigoi që këtu që nga diçka pak për te i kësaj pjesës fetare. Edhe kjo ishte si një nëzitje që unë fillova ta lexoj Dhjetën e Re. Unë mendoj që momenti kur fillon dhe merë lezimin e asaj që ne qëmë fjale përëndis, është e pa mundur që godas apo të preken, qoftë në sensin mendor të të pari qërave, qoftë në sensin shpirtëror. Si ishte prezentimi me Biblën? Si të duk? A ishte një dashurime, lezim të parë? Apo ishte një diçka që erdhi gradualisht? Ishte diçka që erdhi gradualisht. Edhe për shkak natyrës time, domethënë, për gjërat më dha dhe serioze duhet një farë kohe për ta analizuar mirë dhe për ta peshuar mirë që të arrijmë në një vendimmarrje. Kështu që më është dashur mos gabojmë diku 6 muaj që un kam lexuar intensivisht Dhjetën e Re. Edhe më pas kam filluar të lexoj edhe ka qenë një libër një autore Anne de Vries mbi tregimet të Dhjetës së Vjetër dhe të marr informacion mbi historitë biblike të popullit të Izraelit. Në këtë kohë, ka qenë momenti që kam filluar të frekuentoj edhe takimet apo shërbesat kishtare. Ajo çfarë më ka bërë përshtypje në një shërbes kishtare, ka qenë sensi i familiaritetit edhe i mikpritjes. Ishte diçka që me të vërtet gjeti vlerësim tek unë. Edhe kjo ishte një nxitje shumë e mirë për të vazhduar më tej, për ta ndjek edhe për të marrë pjesë në takime. Më bëri përshtypje pak më përpara dhe më pëlqeu kur thej që jo thjesht ta di ta besoj Jezusin, ti isha i krishter, por edhe ta jetoj atë. Dhe që nuk është e lehtë në fakt të bësh të jetosh jetën e krishter. Ky është realiteti. Nuk është e lehtë. Dhe është një emër që është shumë i hyrë, shumë i çmuar dhe që duhet ta prezantosh me dinjitet. Edhe është një përgjegjësi në fakt që pa patur një marrëdhënie të ngushtë të përditshme, siç është lutja dhe fjala, bëhet e pamundur ecja. Po, ajo çfarë është ndikuese në vendimarrjen time të jetës, që është të ndjekësh Krishtin dhe besimin e krishterë, veçanërisht posaçërisht është shembulli i lartë dhe i jashtëzakonshëm i një personi që ka jetuar në tokë, që është një person historik, të cilin ne e njohim si Jezusi i Nazaretit ose Mesia. Ndau epokat edhe po të bëjmë një studim të personave më me ndikim në botë, qoftë në aspektin fetar, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin ekonomik. Ky është personi më i veçantë që ka jetuar ndonjëherë. Jo vetëm pse unë po e ndikohem shpirtërisht për shkak se e besoj,
po ta shohim edhe ftohtë, është një person që ka shfaq ti pare tjerë zakonshme, një person që për një periudh shumë të shkurtër, kohore, 3 vjeçare, arriti që të bënte një revolucion dhe një nisje për ndryshimet mëdhaja, qoftë në aspektin botëror global, po qoftë edhe ashtu siç ai e cilëson që mbretëria e qijeve është për brenda jush. Ndryshimi i madh rrënjësohet nga brenda jashtë. Se çdo kush përpiqet që të fokusohet në ndryshimin jashtë. Ndërsa Jezusi si revolucionar i madh dhe jetë ndryshues, nis me ndryshimin nga brenda jashtë. Nuk i fton thjesht për të bërë një ritual fetar, për të marrë pjesë në një takim, apo për të bërë fetar. Po, ftesa e Krishtit është që ti jesh i përsosur, siç është Perëndia e përsosur. Do se kjo është pjesa më e vështirë, por që me ta është e mundur. Ai e jep jetën që të tjerët të shpëtohen. Dhe është pararendës i sakrificës së vetmohimit. Është padyshim lideri më i madh që ka njohur historia njerëzore, sepse mësimet dhe ndikimet e tij janë shtrinë gjithë aspektet e jetës, jo vetëm në aspektin shpirtëror dhe fetar, por në aspektin social. Në aspektin politik, dhe edhe në aspektin ekonomik. Mënyra se si ai i transmetoi dhe mënyra se si ai i përqoi mësimet e tij. Si ka arritur që të duash ata që nuk të duan? Normalisht ka vetëm një mënyrë kryesore se si do të arrijet kjo. Shkurt të marrësh nga Perëndia, të qëndrosh tek ai, të qëndrosh te fjala e vet. Ti afrohesh atij me lutje. Është shumë e pamundur që të kryhet me forcat tona kjo. Si një nxënës i shkëlqyer. Pa dyshim, nuk ishte e vështirë që të fitoj shkollën e lartë. Vazhdove studimet në Tiranë, në fakultetin e juridikut, një jetë ndryshe që aspiron ndryshe. Si ishte kjo periudhë, të qenurit larg familjes, larg shoqërisë së zakonshme? Ka filluar jeta në Tiranë me vetë menaxhimin e aktiviteteve dhe punëve. Ti ja nisësh disa proceseve nga e para. Duke fillu me menaxhimin personal, me menaxhimin e kohës, me menaxhimin financiar. Gjithë të proceset ndryshme dhe sfida ta mbushin ditën, në metropolit të kryot ideja që koha flutëron edhe një pjesë punëve i ke lënë pas dore. Në këtë sens, për shkak edhe të kohës, po edhe të aktiviteteve të ndryshme, normalisht është disi më e vështirë që të gjesh kohë që t'i përkushtohesh pjesës besimit, ndonsa është pjesa më kryesore për ne që besojmë jetës. Veçanërisht në fazën e parë, pasi është nevojshme si fillim që të përshtatemi dhe të ambientohemi me një jetë të re, po themi. Por çka është rëndësishme është që në një kohë jo relativisht shumë gjatë, ta kapim sërish atë ritmin që kishim më parë. Edhe besoj që është arrit. Dhe kjo të ka bërë që ti të mbash të ruash besimin, a? Po. Ka disa shërbesa në kohën studentore, shërbesat krishtere, siç është Instituti Jeta e Re, nëpërmjet të cilit unë edhe kam pas angazhim. Ka qenë ndihmë besoj. Po ka qenë ndihmë patjetër edhe një farë orientimi në aspektin personal. Deri më pas që bashkërisht me miqt mi nga kursi jemi bërë pjesë edhe bashkësive lokale, domethënë në Tiranë. Dhe ato 4 vjet studimi i kanë shumë shpejt. Ka vite që është kështu që mbaron studimet, nëse nuk të jepet një mundësi për të bërë një master jashtë vendit, mundësia tjetër është të kërkosh një punë në Tiranë, por jo të kthehesh nga ke ardhur. Me ty ka ndodhur ndryshe. Po, ti u riktheve në Kukës, po, ku je dhe ende. Po. Një student shumë i mirë si ti, si arrin që të lërë Tiranën dhe të vi në Kukës, duhet jetë një arsye shumë e fortë. Unë po flasë me këtë, si mund të shikojnë në anën e përgjithshme. Po. Është si të thuash, e je si një peshk që ecën kundra rrymës. Po. Të gjithë vinë majtas, ti shkon djathtas. Po. Ai çfarë ndodhi me mua, unë nuk mund ta shpjegoj si një mënyrë mbinatyrshme kthimin tim, po do ta shpjegoj në një mënyrë shumë thjeshtë. Unë vendosa që të kthehem në Kukës, edhe normalisht kisha nevojë për pjesën e ratis familjare, edhe kam pas lidhje shpirtërore edhe me qytetin, po edhe me njerëzit e qytetit. Pra shpirti jot të gjen rehati këtu. Po, duke qenë se domon me pak fjalë e du këtë vend, edhe njerëzit e këtij vendi i du. Mendova që të filloj dhe të kem një punë këtu në Kukës. Edhe gjë të cilën me kalimin e pak kohëve e gjeta, edhe arrita që të integrohem edhe në punë. Në kohën që kthimi im ka ndodhur, më tepër më vonë dhe veçanërisht tani e vlerësoj si diçka shumë mirë. Duke pa nuk e penduar. Jo, absolutisht jo. Duke pa edhe këtë lloj fenomeni të zbrazjes apo të ikjes masive të trive.
them që sa do pak, nëse mund merem si shembul, që pse jo mos ndodhe e kundërta. Mm. Dhe ndoshta edhe një tardh me jo shumë të largët, mund të shihet edhe si mundësi që personat që kanë lëviz nga kusit mund të rikthehen, të mund të investojnë, apo të mund të rindërtojnë jetën e tyre në këtë vend. Se kuksi është një që lidh, po themi, Tiranën, Prishtinën edhe Tetovën, pra tre shtetet shqiptare. Dhe shumë afër për një orë gjysë, dy orë të vemi në Tiranë, për një orë të vemi në Prishtinë dhe për dy orë të vemi në pjesën e Maqedonisë. Edhe kuksi ofron mundësi të jashtëzakonshme, ndonëse pak të shfrytëzueshme të aspektit të resurseve, qoftë natyrore, qoftë pasurive nën toksore të jashtëzakonshme, qoftë edhe të kapitalit që mbart, edhe njerëzor. Është një mundësi që mund të shifet si pjesë rikthimi. Ma më vjen mirë që ti nuk i fokusuar të gjërat që të lëndojnë, që të mërzisin, pra të zona gri, por ti i fokusuar të gjërat pozitive, tek ato të cilat përcjellin jetë. Doja ta theksoja që besimi në Krishtin më ka ndihmuar që ta shoh pozitivisht edhe të jetuar dhe të punuar në kukës. Përkundrazi, ta vlerësoj shumë edhe ta gjej kënaqësinë. Edhe ti nuk je thjesht një pjesë integrale kishës, por ti bashkëvepron vërtet, je një shtyllë fort në kishën ku ti je. Më përpara, për një vit e gjysëm ti ke drejtuar grupin e lutjes. Një djalë i ri, sapo ke mbaruar shkollën e lartë, ke prishur atë gjumin e mëngjesit dhe ke drejtuar grupin e lutjes në kishën tënde. Kjo është një tjetër element, një hallk e rëndësishme që tregon pasionin tënd për Zotin, atë gjumin pra që ta bësh mirë ashtu siç duhet, atë këtë rezultat. Si ka qenë kjo periudhë për ty? Ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e veçantë, jo vetëm në aspektin shpirtëror, por edhe në mënyrën se si do të niste dita. Se siç e kemi në shprehje, moti i mirë dallohet që mëngjes, edhe një ditë e nisur mirë, qoftë edhe herët, qoftë edhe me një shërbes krishterë, normalisht të jetë mundësinë që vazhdimi i pjesës tjetër të jetë edhe sa më pozitiv. Ka qenë një periudhë ku unë mora përsipër dhe u angazhova që të mund të drejtoja shërbesën e lutjes, e cila kryhej 6 ditë të javës, përveç së të dielës, në një orar 7 mëngjesit deri në orën 8 mëngjesit, një angazhim dhe përkushtim një orë në mëngjes, ku frekuentohej nga së paku 10 persona. Pra, ishte një shfaqje shumë e mire e një zeli dhe përkushtimi. Edhe aty ku ka i vetëm pasion, po dhe dëshirë dhe zelë për ta kryti që ka dhe të kryti dhe dole mire. Të mungojnë ato ko? Po, pa dyshim që mungojnë. Si sot, fakti ke një rjet tjetër të jetës. Po, kemi një organizim ndryshe dhe shërbesa dhe takime që kemi janë të ndryshme, ndoshta edhe të përshtatura me mundësit që po, tani ti je familjar, je martuar, ke një vajzë, po, ndoshta nuk përgjigjesh dot ti jesh aty në ora 7, por po. Sidoqoftë ishte një kohë dhe një kujtim shumë i bukur, ndoshta ishte koha e një rithemelimi të përbashkët. Edhe personal, se unë sapo isha kthyer nga Tirana. Edhe normalisht do të duhej një angazhim i madh për të më mbajtur aktiv në një ndryshim veprimtarie, pra nga Tirana në Kukës. Edhe mas mirë u mbush, nuk du të them zbrastia, po u mbush, themi kjo pjesa e personale në lidhe me një angazhim. Pra periudha që unë po prisja që filloja një punë, sepse fatkeqësisht ka qenë dhe është bërë vështirë dhe më thonë gjithja një punë. Ndonë se mund të kesh aspektin e zhvilluar profesional, apo dhe mundësinë dhe kontaktet, mbetet si dhe qofte vështirë. Kjo është gjë shumë e rëndësishme, ndërkohë që ti prisje për të gjetur një punë, në fakt ti nuk vegjetove në atë trishtimi ku si qysh tek, por ti përqendrove në marrëdhënien tënde me Perëndinë dhe puna erdhi. Kushtet dhe rrethonat nuk më mundën që unë të dëshpërohesha apo të shihja një mundësi që të largohesha. Po. Po unë qëndrova. Qëndrova me shpresë, sepse mendoj që njeriu do ta bëjë gjallë shpresa. Diku që i është venit apo i ka vdek shpresa, nuk ka mundësi që të vazhdoje. Pra unë kisha shpresën që do të vije koha që do të gjej punë. Edhe koha normalisht erdhi dhe pata edhe një vlerësim në aspektin e punëdhënësve dhe mundësive të punësimit që më dhatën. Me shkak se mora dhe me detyra të themi të larta menaxhimi. Kështu që pritja e vleti,
Por sfidë është edhe të gjesh njeriun e jetës. Jeni rritur të dy bashkë aty, një misi që kalon pa u kuptuar në mënyrën më organike të mundshme në dashuri. Ku ti e shikon atë si partnerin e jetës tënde. Si i thënë Zotit faleminderit që e kam. Normalisht, siç edhe Bibla na mëson, një grua e mençur është një dhuratë nga Zoti. Takimi dhe njohja ime ka qenë e natyrshme, domthonë nuk lindi si një romans apo një aventurë, po ndodhi diçka graduale. Ndërsa ti jeton me të sot, jeni të martuar, keni frutin e dashurisë tuaj, një vajzë të vogël, cilat janë ato gjëra të cilat ndoshta edhe pa i artikuluar Zotit me gojë kërkesën tënde, si e do ti bashorten, si e ke dashur ti shoqen tënde të jetës, dhe ajo sot i ka këto cilësi. Cilat janë ato? Ka një parim në sensin e martesës dhe familjes që dy janë më mirë se një dhe dy janë më të fortë se një. Sepse nëse njëri bie, tjetëri e mban dhe e ngre. Kjo lloj sësie ka qenë ajo çfarë unë do ta falenderoja Zotin, të cilën nuk e kishe menduar më parë. Personi shtyhet që të martohet sepse ndoshta edhe kështu duhet ose kështu është diçka e natyrshme dhe kështu do të mendohet. Por më pas e kupton që ndihmesa dhe bashkëveprimi bashorti jep bashortes dhe anasjelltës është shumë i nevojshëm, ndoshta edhe domosdoshëm për vazhdimin e pjesën e jetës. Edhe normalisht, edhe për këtë jam dëshmitar që duke marrë anët pozitive të të dyve, është arrit një kombinim dhe një plotësim, po themi, i kësaj pjese. Sepse unë me modesti dhe thëja që shumë cilësi të bashkëortës unë nuk i kam pasë edhe kanë qenë nevojshme dhe janë kuptu më vonë, që edhe kanë qenë të duhura. Edhe normalisht, lidhja bëhet edhe më e fortë, si që dhe thotë fjale e Zotit që fëmijët janë trashëgimi nga Zoti. Si arrin me jetën tënde që ti vërtet e kesh Zotin Alfën dhe Omegën? Po, e para është të kuptuarit se sa rëndësishëm do të jetë Perëndia për ne. Edhe nëse unë nuk do të zgjidhja Krishtin, ndoshta mund të kisha psu arritje më të mëdhaja, ndoshta edhe profesionale, ndoshta edhe në kisha lëviz në qytetet e tjera ose edhe mund të kisha ikur shtetit. Ekzistonte si mundësi. Çfarëdo që të arrija, unë mendoj që do ta kisha një boshllëk dhe një zbrastit të madhe në shpirt. Shkencëtari dhe shkrimtari madh Blaise Pascal e ka shpjeguar që në hapësirën e njeriu në shpirt ekziston një boshllëk që askush dhe asgjë nuk mund ta mbushë përveç se Krijuesit. Unë jam shumë mirënjohës që këtë lloj zbrastie e kam mbush me besimin perëndik. Nuk jam i penduar as pak nëse kam lënë ose kam heqë dorë nga disa gjëra që mund të kisha arritë. Qoftë në aspektin profesional ose qoftë në aspektin e ndërtimit të jetës. Kjo vetdije më mban edhe në përditshmërinë time, për të kuptuar se sa rëndësishëm është Zoti, për të kuptuar se vërtet njeriu është kriju sipas shëmbullimit të Perëndisë. Edhe ky është një nga vlerësimet më të larta që Perëndia e ka bënë njeriu. Pra Perëndia duke qenë se ka patë vetjavet, është frymëzuar te vetjavet, në të njëjtin model e ka krijuar edhe njeriu. Pra e ka respektuar dhe e ka vlerësuar. Mendoj që është një bazë rëndësishme që mbështyn çdo ditë për të kuptuar që Krishti duhet të jetë Alfa dhe Omega në jetën time. Edhe që orientimi i veprimeve dhe modelit duhet të jetë ashtu siç është i Krishtit. Për shembull, gjatë kryerjes së punës që unë kam, normalisht duhet të jem sa më besnik në kryerjen e punës, sa më i vërtetë edhe ta kryj punën me integritet ose ta kryj pa hile, pa mashtrim, ashtu siç duhet. Që ta kryj punën sikur po e kryj për Perëndin dhe jo për njerëzit. Ose në marrëdhënie me njerëzit. Përpiqem sa më shumë që të mos i lëndoj, të mos i fyj, duke kujdes për to për aq sa mundem. Fjala e Zotit Bibla na thotë që nëse armiku yt ka uri, jepi të haj. Është një mësim shumë i madh, që nëse kemi mundësi për të bënë të mirën dikujt, të japim. Edhe nëse nuk kemi marrëdhënie ose nëse kemi pas një konflikt më parë. Normalisht nuk është e thjeshtë, sepse është diçka që nuk mund zgjidhet me një formulë dhe po kryhet. Sepse ndër veprimi shpirtëror, emocional, mendor, fizik, hera herës është i vështirë dhe ne jemi të prirur si që njërës duhe që edhe të gabojmë. Po e ritheksoj që shpresa është e që në mban. Të dëgjojmë pra përfundimin e gjithë ligjëratës. Ki frik nga Perëndia dhe respekto urdhërimet e ti, sepse kjo është tërësia e njeriut.